filluar të flasë edhe në emër të mazhorancës dhe në emër të opozitës, duke na prezantuar mrekullinë që kanë realizuar për zgjedhjet lira të ndershme në Shqipëri, dhe për më tepër, edhe si drejtuesi i Komisionit të Reformës Zgjedhore, që për më shumë se sa 3 vjet nuk arriti asnjë rezultat përveç se një marrëveshje e cila s'ka të bëjë as pak me zgjedhjet lira të ndershme dhe atë që presin qytetarët shqiptarë që ata të përcaktojnë me votë se kush janë përfaqësuesit e tyre në kuvendin e Shqipërisë dhe jo vetëm thjesht pazaret politike apo dashuritë për kryetarët e partive. Ka dy vende në Ballkan, nderuar kolegë deputet, që nuk zhvillojnë zgjedhjet lira të ndershme. Njëra është Serbia dhe tjetra është Shqipëria. Serbia e ka përcaktuar vendin e vetë në krahë të Rusisë, e ka përcaktuar një regjim autoritar, kurse ne jemi vend antar i NATO-s dhe si vend antar i NATO-s duhet patjetër plotësojmë të gjitha detyrimet dhe standardet e Kopenhagenit për zgjedhjet lira të ndershme, por që për fatin e keq vinë edhe përkeqësohen gjithnjë edhe më shumë. Reforma zgjedhore nuk është thjesht për deputetët. Reforma zgjedhore është për shqiptarët që të besojnë në sistem, të besojnë në votën e tyre dhe të votojnë si qytetarë të lirë të një vendi anëtar të NATO-s. Vetë zoti Gjiknuri tha se nuk është kjo reforma zgjedhore. Por pyetja është, a do ketë reformë zgjedhore nëse nuk është kjo reforma zgjedhore? Dhe çfarë pengon Shqipërinë që të ketë reformë zgjedhore? Dhe të adresoj pikrisht ato probleme që kanë ngritur OSBE-ja dhe Odiri me forcë, të cilat i bëhet bisht. Janë probleme tërësisht të qarta, të dukshme, që i di çdo shqiptar, jo më politikanët. E para është intimidimi votuesve, përdorimi i kriminalëve për të bler vota dhe për të intimiduar votuesit, përdorimi i administratës e fondeve publike për interesa elektorale, po ashtu përdorimi të dhënave të qytetarëve në kundërshtim me ligjin për interesa politike dhe elektorale në përmjet patronazhistëve dhe aktivistëve. U fol këtu ka apo s'ka taktik elektorale në qëllime dhe partive politike apo atyri që ngrenë pretendime. Pa nuk është taktik elektorale, qëllim përfitimi në tryez, heqja e mundësisë së koalicioneve të opozitës, duke minuar minimalisht atë që ju e keni pasur si të drejtë në vitin 2013, kur ishit në opozitë. Çfarë standardi zgjedhor është ky kur ju prishni dhe atë që e keni pasur të drejtë në vitin 2013 e më radhë kur keni qenë në opozitë, duke i hequr mundësinë opozitës që të bashkohet dhe qytetarët bashkohen kundër kësaj qeverie që nuk e duan. Se në qoftë se ju i referoheni zgjedhjet 2021-shit, në qoftë se nuk do të ishin prishur koalicionet, sot ju do ishit në opozitë dhe ne do të kishim një mazhorancë tjetër. Me sapet të pastra, por esapet pastra u bën tryez. Dhe kjo jo vetëm për qëllimin tuaj të ligë, por edhe për idiotësinë dhe miopinë opozitare, e cila duhet marrë fund. Idiotësinë për të lënë parlamentin, që ju të bëni si donit me kushtetutën si një vend i botës tretë. Idiotësinë për mos hyrë në zgjedhje lokale duke shkatruar bazën politike dhe elektorale të opozitës. Kto bën që erdhëm në këto përfundime? Prandaj ka nevojë për reformë zgjedhore, nderuar kolegë deputet, dhe jo për marrëveshje të vogla të cilat e kthejnë kuvendin e Shqipërisë për fatin e keq në një institucion ku gjendet vendi i punës, ku shikon deputeti e ka vendin e punës në kuvend apo është këtu për të shërbyer interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, që të përfaqësoj interesat e qytetarëve shqiptar. Po kthehemi tek formula e shpërndarjes, se po e filloj që këtu tek shpërndarjes mandateve. Ka filluar këto momente të qarkulloj një gënjeshtër e madhe dhe ka me ju kolegët e opozitës, ku gjendë një skuzim sepse një të tretën, blokimin e një të tretës, listën fikse një të tretë pas kemi kërkuar ne, partitë e tjera. Jo, nuk është e vërtetë. Në koalicionet e përbëra, në propozimin që kemi quar, kemi kërkuar jo më shumë se një të tretë. Pra duke lënë në vendimarjen e subjekteve politike apo koalicioneve, për të mbrojtur ndoshta disa figura politike që bëjnë fushatën kombëtare, por jo për të vendosur mbi 90% të listës opozitare a priori për shkak të marrëdhënieve subjektive dhe jo për shkak të votës së qytetarëve. Ne kemi propozuar koalicionet përbërë, kemi propozuar që një treta tjetë fakultative, opcionale,
tjetë e hapur, si që ka kushtetuta. Këtë thot kushtetuta. Jo më pak se sa 2 tretat. Jo më pak se 2 tretat, ose jo më shumë se 1 tretat. E listës pra, jo më shumë se 1 tretat. Dhe kjo është absolutisht e papranueshme që bëhet tu. Edhe në emër të justifikimit të unifikimit, se duhet unifikuar. Politika është diverse, nuk është unifikim. Nuk kemi grumbull baktish apo parti politike që ecim në drejtimin e leadershipit Partisë Socialiste. Se cila parti zgjedh mënyrën e vet, në mënyrën si kandidon dhe si organizon marrëdhëniet e brendshme. Këtë ka dhënë kushtetuta si formulim të saj. Për më keq, të nderuar koleg deputet të opozitës, e quajmë veten të djathne. E djatha bazohet në forcën dhe lirinë e individit, dhe jo në turmën apo subjektivizmin. E djatha dhe çdo individ në djathën e fiton besimin nëpërmjet votës qytetarit. Kush jemi ne? Raca e preferuar që kemi vendin në parlament. Dhe ata të rinjë treja që duan të futen në parlament nëpërmjet garës, ne themi stop se nuk ju lejojmë, se jemi ne të vjetrit. Jemi ne që duhet jemi gjithkohës në parlament. Si mund të gjeneroj marrëdhënie mundësi të reja opozita shqiptare nëse nuk lejon garën? Si mundet opozita shqiptare të shkojë përpara dhe shoqërinë shqiptare të ndërtojë një kualitet tjetër politik nëse nuk përfshin në garë njerëz të shquar të diasporës Kanada, Amerikë, Europë, Britani, të cilët kanë një kualitet mendimi dhe gjykimi të ndryshe që mund të jepin një frymë tjetër, jo vetëm opozitës, por dhe jetës dhe shoqërisë shqiptare. Prandaj, po i kthej edhe një përgjigje. Nuk është 25%. Mbyllja e listave është 80-90%. Dhe nuk është ajo që thoni ju, që në zgjedhjet e kaluara kanë qenë më shumë se 60% e përbërjes kuvendit që do ndryshonte nëse lista do të ishin të hapura. Merrni dhe analizoni subjekt për subjekt, parti për parti. Të paktën aritmetikën mësojeni si ta bëni. Nga ana tjetër, thënë një gjë zoti Gjiknuri, omete për vete. Ju në fakt keni dalë për popullin këtu, keni dalë dhe për popullin opozitar, siç duket. Por unë nuk mendoj që populli opozitar duhet eci me këtë lloj demagogjie. Populli opozitar duhet ditë ndërtojë njërë marrëdhëniet e veta. Deputetë opozitës duhet ditë ndërtojnë kuptimin e përbashkët, gjykimin e përbashkët për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Çdo reform, çdo hap, çdo nen i ndryshimit kodit zgjedhor duhet ndryshonte, duhet të konsistonte në radhë parë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zgjedhje të lira dhe të ndershme. Larg intimidimit, larg krimit dhe korrupsionit që krijon krimin dhe korrupsionin qeveritar, larg blerjes votës, larg përdorimit të dhënave qytetarëve. Këto janë kryesore për opozitën dhe mundësia për koalicionet. Por kjo nuk ka ndodhur. Prandaj kjo marrëdhënie sotme është tërësisht e pavlefshme, të paktën për opozitën, dhe aq më tepër kur pretendohet që mira jon u dipendoka nga dashuria juaj. Nuk mundet opozita ta mbaj veten në pritshmëritë e vlerësimit dhe dëshirës së majorancës, por në kuptimin e drejtë të një reforme që garanton zgjedhje të lira të ndershme dhe standarde për zgjedhje të lira të ndershme. Po vit tek vota e diasporës. Absolutisht është e vetmja gjë që unë sot do të votoj pavarësisht se do të them dhe mangësitë që ka. Vota e diasporës është detyrim, është më shumë se gjysma e shoqërisë. Por nuk është vetëm vota e diasporës, por është dhe mundësia që diaspora të jetë pjesë e garës. Dhe me këtë mbyllje të listave ne i kemi hequr atyre mundësinë për të participuar në mënyrë të qëndrueshme në zgjedhje. Dhe t'japim ju mundësin që ato struktura diplomatike t'i përdorni për të bërë pazaret si që bëhen me patronazhist. Dhe ky është pashtu një problem tjetër jashtëzakonisht e madh. Unë e disa kolegë të mi të opozitës që janë këtu, pas një lloj paragjykimi, kemi mbështetur draftin e propozuar nga diaspora për Shqipërinë e Lirë. Dje me vajzat mrekullueshëm, Flori, Klodi, Bledi, shumë të tjerë, të cilët jetën e tyre kanë ndërtuar në mënyrë suksesshme në Gjermani, në Kanada, në Zvicër e kështu me radhë. Por e duan Shqipërinë, duan që të votojnë për vendin e tyre, duan që të marrin pjesë, dhe ka dhe organizata të tjera të diasporës që janë pashtu të gatshme për të kontribuar, por asnjëherë nuk u dëgjuan, asnjëherë nuk u thirrën, edhe në momentin e fundit. Dhe kjo është e papranueshme. Dhe atë që duhet ta bënim ne me ligj këtu, vëmë dhe angarkojmë entit rregullator apo komisionin rregullator në KGZ, i cili po ashtu është një grup politik i kontrolluar nga majoranca. Çfarë po bëjmë ne? Ata autoritet që kemi si ligjvënës për përcaktuar praktikat më të mira ligjore për votën e diasporës e përcjellim pranë një komisioni
regulator në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Prandaj e them me bindje që kjo nuk është reformë, e tha dhe ju vetë, por dhe këto ndryshime nuk i shërbejnë as pak zgjedhjeve të lira të ndershme. I shërbejnë pa dyshim një grupi njerëzish për ta parë veten si politikant për hershëm. Por kjo duhet ndryshoj. Ka nevoj shoqëria shqiptare të gjeneroj mardhënje, ka nevoj parlamenti që të gjeneroj mardhënje, ka nevoj shoqëria që të besojnë sistem, besojnë parlament, dhe ta bëjmë këtë parlament kushtetues, jo parlament kryetarëve të partive, por parlament i cili përcaktohet nga vota e qytetarëve. Çdo votues, çdo deputet që është këtu, duhet të besojë votën e qytetarëve dhe jo thjesht marrëdhënien me kryetarin e partisë.